vazhdim. Këta së fundi duhet të informoj shqiptarët se Gjushi, si pas shumë të dhënave, është larguar nga vendi në drejtim të paditur. I bëj thirrje të tregoj vendin ku ndodhet. Dhe historia është kjo. Këtu deklarova unë ose në parlament se tani po përdoret policia nga bandat për eliminim e njëra tjetrës. Ju kujtohet ju para një javë apo para 2 javësh kur u vendos Tritoli në makinën e Gjushit. Është kjo kështu? Tritolin Gjushit me sa duket ja vendosi Aldo Abdyllaj, i cili i thot Gjushit, Tritoli është vetëm paralajmërimi. Se ti që më ke kërkuar të bëj të gjitha krimet që ka kryer ai vetë, unë t'i kam plotësuar. Të t'jap votat që donë, unë t'i kam thënë. Dhe ju tani të gjithë mbroni Elvis Doçin dhe nuk pyesni më për mua. Pra, këto fjalë, si pas qytetarit digital, Aldo Abdylli ja ka thënë dhe një bujar është nëndrejtori i policisë Durrësit. Dhe kjo është arsye sepse u arrestua, në fakt kjo është arsye sepse Altin Troplini, që mbron Elvis Doçin, arrestoi Aldo Abdyllin me bujarin, edhe bujarin. Çfarë ndodh tani? Bandat më të fuqishme po qërojnë rivalët e tyre nëpërmjet institucioneve që kontrollojnë. Kjo ndodhi dhe në Elbasan, kjo po ndodh në vende tjera. Por të gjitha këto të Gjushit, janë natyrisht janë nga qytetari digital, po e vërteta është që këto që thash unë, qytetari i ka bindje, i ka shumë të sakta. Mendoj pa.